Përshëndetje me televizionit Alby TV. Jemi këtu në Britaninë e Madhe. Ky është televizioni Alby TV, ndërkaq jemi me emisioni 100% Shqip. Arsyeja pse jemi sot këtu në ambasadën e Kosovës është fakti që Nora Weller, i cila është dhe drejtoresh në Cambridge, ka organizuar një lloj eventi të përbashkët me artistin e minjor shqiptar Alban Muja. Ne do të kemi mundësi që të ndjekim edhe nga afër ngjarjen, po ashtu të marrim edhe disa prononcime edhe nga mysafirët e pranishëm këtu. Artisti vizual Alban Muja vjen në Britaninë e Madhe me ekspozitën e tij në një bashkëbisedim me drejtoreshën e Galerisë së Artëve në Cambridge, zonja Nora Weller. Ai nëpërmjet fotografive ka prezantuar performancën që kishte për qëllim të shprehte vedijen kombëtare, kronologjinë e kohës në hapësirë, mungesën e lëvizjes dhe shumë probleme të tjera sociale. Ai aktualisht është ligjërues në disa universitete private. Nëpërmjet krijimtarisë së tij pasqyron komplekset e jetës dhe dinamikës së saj, duke përfshirë zhvillimet sociale, ekonomike dhe politike të Kosovës dhe më tjerë. Kjo ekspozitë, sipas artistët këtu në Britaninë e Madhe, trajton vedijen kombëtare, të kalurën, të tashmen dhe sinonimin e vetes së ardhmes. Me të dashur, këtu kam edhe protagonistin kryesor do të thoya kësaj ngjarje, artistin e madh shqiptar, i cili do të thoya tash ka promosa dhe botnore, Alban Muja. Si po ndihesh i nderuar me komente, duket që gjithçka bukur të jetë, keni ndaj koment ose ndonjë falënderim rreth ambasadës, rreth organizimit. Faleminderit mas pare që keni ardhur. Është e rëndësishme gjithë me nda eksperiencat me audiencë të re. Kjo që bënë më sot, zakonisht e bojna me ekspozita apo prezantime. Kësa herë bënë me një art talk apo një diskutim bashkë me Norën, e cila paka shumë shkum të disa projekteve të mia me diskuturë dhe asaj që na e nga pasë një farë tentimi për hulumtime në këto që na nga qujtë hulumtime për të ndryshime politike, ekonomike, sociale që kanë të në Kosovë dhe rajon, nërmes projektet mija artistike. Normal këtë duke falendru ambasadës që ka si një ideja se një farë lojë u bë një farë eventi në dhjetorën e pavarësisë, cila ta kanë hapë se diskutim, që më kom pranu shumë vitësisht. Pasi që unë besoj që ka projektet mija që lidhen edhe me një pjesë që jo gjithçysh merren me art, sidomos në pjesë e projekte që ata e kanë pa që lidhen edhe me filozofin, politikën e Magjan, po deta ajo që na shohim si pjesë traditës së kulturës tonë shqiptare në Kosovë apo në Kosovë. A do të ketë edhe ndonjë projekt tjetër këtu në Britani apo do dilni edhe ndonjë event tjetër për të organizuar diçka të tillë? Nuk na mendu diçka apo nuk ka diçka konkrete, po na gjithë janë të hapur për diskutime apo për këtë projekt. Ka projekte të bollshme jashtë kontekstit të Londrës apo diçka, po për momentin nuk kena diçka plan, po të ardhmen pse jo. Nora Weller është një drejtoresh që është pjesë e Cambridge. Si ka orë bashkëpunimi me Norën, a mundesh me ne pak detaje rreth kësaj? Ka qenë ideja kur ne kena diskutuar me ambasadën për të bërë një diskutim. Ideja ka qenë dikush që e njeh punën tëme, që mundet me kuptoj pas diskutim, me komunikim. E njohim personalisht edhe unë ambasadorin Norën, edhe ne na dash dikush që e udhëheq moderan, edhe ambasada ka propozuar dhe rënë me shpërndasi. Sa të kaluar shumë mirë. Patrisht ka qenë kënaqësimi pa shqiptarë këtu të cilët janë të interesuar me dëgju për artë dhe politikë. Një sen që ka ilustruar kjo mramje është që për ne që jemi në Britani, është shumë e rëndësishme identitetin tonë. Unë kur kam e pash këtë artë politikë show këtu, praktikisht e lidha me vetveten kur kam qenë fëmijë, sepse për shembull shtëpiat familjare të vllaznive, kufet, emrat, vlora, valëse që mund në vëllezër dhe më të themi, të regon që kena një palidhe speciale me vendin edhe identitetin tonë. Kështu që, por mendoj që politika dhe arti të shkojnë bashkë, sepse paka shumë e të gëni mesazh të dyjat. Mendon që shkojnë bashkë politika dhe arti, sidomos në Kosovë kur flasim? Jo, unë mendoj që arti faktikisht ilustron politikën në kohën e kaluar. Për shembull, emrat shqiptar që kemi pas nga vlora, valon, kufet, shtëpiat, kështu kanë qenë
një mënyrë me ilustru që gjendje politike në Kosovë më herët. Për shembull, që emri qendresa ka qenë rezistencë ndaj serbëve. Emri Vlora ka qenë që jem dashuri me Shqipërinë, kështu më radhë. So mendoni që neve si komunitet kemi nevojë për më shumë të organizime të tilla? Unë mendoj që kemi nevojë shumë sepse pak a shumë gjenerata e re jemi të shputur nga territori shqiptare. Edhe kështu mendoj që eventi sikur sot që ka ndodhur është hapi i parë. Më pëlqeu shumë ky program edhe ky event që u bësonte sepse ishte diçka shumë e veçantë në krahasim me eventet e tjera që kanë bërë ambasada e Shqipërisë apo ambasada e Kosovës. Ne sot u hap një dritare tjetër e re për artin. Sepse është mirë që njerëzit të ngjojnë edhe për artin, jo vetëm për hallet, politikat apo çfarë do gjë tjetër, po për artin shumë bukur. Projektet e Albanit ishin shumë emocionuese, paktën për mua, sepse ajo e para një brotherhood është diçka shumë realitet që ne po e përjetojmë, ne kemi përjetuar në vite bashkësinë shqiptare, si ka jetuar vëllezërit në një shtëpi të madhe, edhe tash ka ardhur ajo koha kur çdo njeri do ndërtojë shtëpinë e vet, familjen e vet, edhe si kemi ne shqiptar, shikoj hallet e veta. Pra, në përgjithësi projekti ishte shumë të bukur, por ky projekt më pëlqeu më shumë. Edhe falenderoj shumë ambasadën për këtë organizim. So mendoni si komunitet kemi nevojë për më shumë të organizime të tilla? Po kemi shumë nevojë për organizime të tilla, sepse ne kemi artistët, ne kemi kontingjentin. Edhe ne i kemi me nam botror, pra i njeh bota artistët tanë, pse mos të bëjmë, pse mos t'i njohim edhe ne shqiptarë, sepse nuk ke familje shqiptare që nuk i njohin artistët tonë shqiptarë. Edhe po, është e vërtetë, duhet bëjmë shumë aktivitete. Dhe në fundit një mesazh për shikues të televizionit Albi TV, televizionit vetëm shqiptar këtu në Britaninë e Madhe. Është mesazhi juaj. Mesazhi im është ta ndjejmë sa më shumë këtë program të televizion sepse ka gjëra shumë interesante edhe ushqen shumë botkuptimet tona, sidomos për njerëzit të rinj. Have you ever been to any exhibition like this before? Not exactly an exhibition like this, no. I've been to some art exhibitions from Kosovo and also been to some concerts, but not a specific, how can I say it, a sort of combination event like tonight. Yeah, but what did you like about it? Well, I'm not a professional artist myself. Yeah. I came out of general interest because I have a great interest in the country itself, and I thought it just very interesting to see how art and politics mixes. Obviously, Yeah, the stress was more on art rather than politics, which I thought was very encouraging to hear. But what do you think about the picture? Well, again, I was slightly confused at the beginning when I saw the first slides about the houses and the various floors and so on. But I think the picture that impressed me most was the one with the hotel, because it took me a long time to realise that it was a mixture of hot and EL, and one was lit up and one was not. So on that basis, I was very impressed. All right, thank you so much. Have you been in Kosovo? I have not yet been to Kosovo, but I have followed the country's developments for a number of years. I have been quite well connected with this embassy since, for over 10 years, and I'm always, I have read a few books on the history of Kosovo, and with my diplomatic connections, I'm always interested in following the developments and hearing that the number of countries that are recognising Kosovo is slowly increasing. And I was thrilled to read that I think in the last Olympics that Kosovo got a gold medal, because I can remember the London Olympics and when I worked as a diplomatic consultant at a West End hotel where we had some of the Kosovo senior members of government present who were just here to dare I say it, to meet some of the other countries and to decide, as they were not at that stage qualified to participate. But I was thrilled that 4 years later they were qualified to take part, and they won a gold medal. So congratulations. All right, thank you so much. And my last question is what do you think about the Albanian community? How they are integrating in Britain? Well, again, I'm reasonably well connected with the Albanian. Well, I'm well connected with the Albanian embassy itself, and again, this goes back over 15 years, and I have. All I can say is I'm sure they are fitting in as well as they possibly can. Nora Weller, një emër tjetër suksesi në Britaninë e Madhe.
e njohur ndër femrat të cilat ka treguar shembullin më të mirë të integrimit, e diplomuar në Universitetin Cambridge, njëri ndër universitetet më prestigjiose këtu në Britaninë e Madhe. Si avokate më zë, ka ndihmuar komunitetin në forma të ndryshme dhe ka udhëzuar atë në rrugën e duhur. Ajo po ashtu përgjatë këtyre viteve ka treguar pjekuri maksimale dhe ka promovuar Kosovën në për secilën ngjarje, në për secilën vend të rëndësishëm. Duke promovuar rëndësinë dhe prejardhjen e saj, ajo promovon dhe rëndësinë e saj që ka në komunitetin shqiptar. Prej kohësh ajo punon drejtoresh në Galerinë e Artit në Cambridge dhe vije për të rrëfyer për televizionin e vetëm shqiptar këtu në Britaninë e Madhe, Alb UK TV. Fillimisht dua të pyes si ka qenë integrimi juaj këtu në Britaninë e Madhe, me çfarë sfida jeni përballë kur të keni ardhur në Britani? Mendoj që nuk jam pozitë sepse unë kam marrë në Britani në kushte më të volitshme, ndoshta se disa anëtar tjerë të komunitetit shqiptar, cilë kanë migru prej luftës e tjera, unë kam marrë në kushte tjera, domethënë kam qenë studente në Universitetin e Cambridge-it, pastaj domethënë kam formu familjen në Cambridge dhe jetoj me familjen time. Kështu që integrimi si i tillë nuk ka qenë sfidues sa ka mujt me qenë për shembull për disa anëtar të komunitetit shqiptar që kanë ardhur në kohën e luftës edhe në kohra më të vështira, domethënë. Kështu që domethënë nuk jam shembull i mirë në atë aspekt, por natyrisht që duhet me pas parasysh sa shumë anëtar të komunitetit shqiptar janë në Angli në përgjithësi edhe në Londër, që kanë ardhur në kushte shumë vështira dhe me krejt forcat e veta e kanë arrit domethënë sukseset që i kanë dhe që i gëzojnë sot. Domethënë është për kuptimi kjo është me një formë apo tjetër integrimi jot këtu në Britani. Çfarë moshe keni ardhur apo si ka qenë keni ardhur si vajzë e re apo unë domethënë kam qenë kam bërë studimin e dytë në Angli, në Cambridge. Domethënë kam ardhur në vitin 2006. Domethënë formalisht kam qenë si rezidente në Angli. Studimin e parë, domethënë, e kam bërë në Amerikë, mandej vazhdimsi, e kam vazhdu, domethënë, dytën studim në Cambridge. Në vitin 2006, domethënë. Shumë mirë. Megjithatë sot jeni shembull i një integrues, do thoya këtu në Britani. Përmendet që keni studiuar edhe në Cambridge. Aty realisht nuk është e lehtë, si thosh, të planohesh, që të jesh pjesë atij institucioni që mendoj që është shumë prestigjioz kuptimin edhe botënor, do thoya. So ka qenë për juve e vështirë ose edhe e lehtë për me bë pjesë fillimisht studente, e sot që ju drejtoni edhe jeni drejtoresh? Jam themeluese edhe drejtoreshe Akademisë për çështje globale. Pastaj pjesa që mirët me art edhe me trashëgimi kulturore është një deg, domethënë për brenda. Është sa vështirë është me hyrë në Cambridge, e kam kuptuar kur kam hyrë brenda, domethënë universitetit. Nëse duhet me fol me numra, domethënë statistikisht, besoj se në degën që kam studiuar, që është ligji juridiku, domethënë, law, aplikojnë diku rreth 30.000 studenta në vit dhe pranohen dikun për mbi 200, domethënë në përgjithësi. Kështu që është e ditur domethënë edhe në Angli dhe edhe globalisht që zakonisht fëmijët prej shkollës mesme në Angli me muaj, ndoshta me vite, bëhen gati për me hyrë në Cambridge. Është sukses shumë i madh. Unë kam punu shumë, domethënë në drejtim, edhe ndoshta kam pas fat, nuk e di. Po në Cambridge nuk domethënë asgjë nuk ka vlerë pas performancës akademike. Domethënë çdo gjë shikohet me numrat që ata i kërkojnë. Numrat në kuptimin e poenave që ata i kërkojnë në performancë. Domethënë edhe testimi për me hyrë është shumë i gjatë
edhe testet që i bëjnë studentat që aplikojnë për me hy janë shumë gjatë dhe janë në rastin ligjor, për shembull janë raste të vërteta që lypin zgjedhje, raste ligjore të vërteta. Me që jemi këtu të ke pjesë, sovo jam pjesë tjerë, do të ja dhe shqiptar, së ka shqiptar planeshëm në Cambridge sot. Dhe ndo jamër, nështë emër i veçum, por... Unë e njoh vetëm... E njoh vetëm një shqiptar, në Cambridge Ulberin. Nuk ka shumë shqiptar, nështë pse është vetëm universiteti, si me thonë hapësira e vetme, ku njerës mundën me punu, edhe bizneset tjera private, kështu që nuk ka shumë shqiptar. S'ka shumë shqiptar. S'ka shumë që Ka qenë për juridik, po. So keni arritur për gjatë kësaj kohe kur dhe keni menaxhu të thellë politikat edhe të komunitetit, so kanë hyrë punë do thoya të avancimi juaj profesional si juriste. Keni pasur ndonjë rast kur dhe keni ndërmjetësu si juriste ose keni punuar në këtë drejtim? Në komunitetin shqiptar jo, domethënë jo direkt në bazë ligjore, mirë po natyrisht jam involvuar gjithmonë me komunitetin në aspektin që mundohem me kontribu prej aspekteve tjera. Domethënë unë personalisht e kam shumë të rëndësishme çështjen e kulturës, domethënë artit, trashëgimisë kulturore, dhe diçka që nuk është shumë e pranishme në komunitetin tonë. Edhe sikur ngjarja sot që është në ambasadë, domethënë, është me rëndësi për mua me ofru një event tillë ose një ekspozit me artista prej Kosovës, sepse në fund të ditës edukimi edhe kultura e arti janë pjesë, janë indikacionet e vetme për zhvillimin e një shoqërie. Domethënë edhe shumica e komunitetit që jetojnë shqiptarë në Angli, nëse nuk janë specifik, domethënë atë fushë, nuk e mirë njohen, nuk e njohen shumë mirë, domethënë, as trashëgimin kulturore tonën, as zhvillimin e artit e tjera. Domethënë, nuk është vetëm te muzika ose te literatura, te edukimi, te pjesë tjera të kulturës. Që kemi shumë domethënë kemi shumë çka për me tregu, edhe pse ndoshta jo shumë të zhvilluar. Po, mendoj që shumë rëndësi. Po, që ta këtu ju me tregu të një komunitet tjetër ose të britanes këtu në Britani, so ata kanë nështë edhe pasqyrim, do thoya real, rreth komunitetit, rreth shqiptarëve. Po, arrini një bord këty vlera, paka shumë, po bëni përpjekjen për shoh, dhe ke pjesë sot që po këtu me Alboni me artistin tonë shqiptar. Po, për shembull vitin e kaluar në Universitetin e Cambridge-it është një event që është më i madh festival në East Anglia, domethënë në këtë pjesë të Anglisë që quhet Festival of Ideas, festivali i ideve, dhe është festivali më i madh kulturor edhe edukativ, edhe hap për një herë në vit, domethënë hap gjithë Universitetin e Cambridge-it për vizitorë të ndryshëm nga jashtë, dhe në vitin e kaluar ka qenë pjesë fotografja mirënjohur shqiptare Lala Meredith Vula, e cila në fakt ka 3 muaj ka pas fotografitë e saj nga Shqipëria dhe Kosova, dhe njërën për ndërtesave më të rëndësishme në Universitetin e Cambridge-it, Alison Richards, edhe natyrisht pastaj ka ndodhur edhe një ligjërat, cilën e ka marrë me studenta, një event tjetër që ligjërat nga Lala dhe 2 profesionistë tjerë. Dhe domethënë, kjo është mënyra se si prezantohemi ose si mundohem unë me prezantu një pjesë të zhvillimit të kulturës tonë në përgjithësi, domethënë komunitetin që është jo shqiptar, jo vetëm britanes, sepse Cambridge është shumë ndërkombëtar, domethënë. Cilësoni si famër suksesshme, çfarë i bën kjo të ndiheni dhe sa mendon që po të ishe në Kosovë, kish me qenë kjo perspektive jotja, kjo të ardhme jotja, do të janë kuptim. So mendon që Kosova dhe Britania, çfarë dallimi mund bësh këtë të kësaj? Sikur të ishe në Kosovë, fjala bjen. Natyrisht që, domethënë, në Kosovë, me qenë, unë jam kështu pse jam prej Kosovës. Domethënë, ndoshta, po t'isha lind në Angli, isha marrë me diçka tjetër që nuk më kish jap këtë forcë, domethënë, për me u mundu me dëshmu diçka. Edhe vetë fakti... Po s'ku t'ishe në Kosovë? Po e qartë, nëse... Në mëra dikush tjetër? Kush e di, domethënë, por mendoj se ajo që ka ofron sot edukimin në Kosovë, natyrisht që është
nuk mundet me u krahasu me çka ofron edukimi në Cambridge ose në ndonjë universitet tjetër në Angli apo diku tjetër në Evropë. Kështu që nuk e di, po unë mendoj se individi kudo që është e ka një thirrje, prej brenda për me arrit atë që duhet ose atë çka don. Nuk e di çka do të isha. E di dhe çka jam. Komunitetit, sigurisht, mirë shumë. Po ku ti bëjmë këtë sigurtin, kupton. Me qenë të kjo pjesë, ndoshta kishte më qenë një pyetje tjetër rreth komunitetit, sa ju bën juve krenar që jeni shqiptare kur jeni në kontakt edhe me tjera personalitete, me tjera figura, qofshin profesor, qofshin politikan, çfarë i bën juve krenar që jeni shqiptar këtu në Britaninë e Madhe? Po vetë fakti që jam shqiptare, më bën krenare që jam shqiptare. Se jam shqiptare. Nuk mundem me ndru identitetin tim, edhe nuk kam dëshirë me ndru identitetin tim. Merr në ndoj frymëzim për dikujt thoni fjalën Anë Terez ose Rita Ora në këtë rast. Ose bëj stik rastimi banal të thoja, po megjithatë janë vlera universale të politikës, kulturës, të humanitetit. Po ku e shihni juve në cilat vlera më shumë Skënderbeu ndoshta ose figura tjera historike. Në çfarë ju prezantohesh britanikëve? Unë britanikëve ju prezentora me veten time, domethënë nuk me atë çfarë bëj unë. Domethënë nuk si artiste. Unë artiste nuk jam, edhe pse është epitet që kisha pas qef me pas. Po megjithatë keni kryer një kvalifikim edhe rreth artës. Po natyrisht për legjislacionin e artit, edhe jam shumë interesuar në art dhe në botën e artit. Kështu që edhe jam koleksionare e madhe e artit e admiroj punën që bëjnë artistat, shumë artista. Por mendoj se mënyra më e mirë është më prezantu dikujt me vlerat edhe punën që unë e bëj në këtë rast. Është e vogël, është e madhe, është irelevante. Domethënë nuk besoj se njerëzit e kanë mendimin e vet nëse ka qenë Nona Terez dikush si shembull. Po. Dhe mendoj që është e panevojshme për mua me bën një sforcim tillë. Po. Neve po shkem ka fundit do të emisionit, po so shpesh e viziton Kosovën dhe çfarë ju mungon te Kosova? Çka të lidh me Kosovën realisht? Unë ndaj kohën mes Kosovës edhe shumë shpesh, pa shumë befason shumë era Gjermania. Kështu pse edhe Gjermaninë viziton shumë shpesh. Po im shoq është kemi familje, domethënë në Gjermani edhe e ndajmë kohën në 3 vendet. Në Kosovë natyrisht kaloj shumë kohë. Shkoj çdo muaj. Edhe mendoj që me një pikë saktuar të jetës do të jetoj në Kosovë, prapse prap. Edhe natyrisht unë kam 2 fëmijë, të cilët e kam me rëndësi shumë që me pas lidhje të pa ndërprerje, domethënë me qytetin, me Prishtinën, me qytetin për kujt jam unë, me vendin tim, me prindët e mi, me familjen e gjërë, edhe e kanë domethënë atë lidhje. Kështu që jam në kontakt të vazhdueshëm edhe tani është shumë lehtë, domethënë jemi krejt lidhur nëpërmes mediave sociale me vendin, me prind, me krejt këto mënyrat më të lehta të komunikimit. Që mendoni kthimin në Kosovë, po s'u mendon që dhe si juriste që jeni, tash po lidhim pyetje. Se e kënaqur dhe me çështjet politike, mendon që të bëni ndoshta ndonjë revolucion politik edhe në Kosovë? Për atë revolucion po presim krejt mendoj. Mendoj se situata politike në Kosovë është e përcjell situatën politike në Kosovë. Po e përcjelli shumë, jam involvuar domethënë në situatën politike. Nëpërmes akademisë që udhëheqi e këshilloj Ministrinë e Punëve të Jashtme shumë shpesh, edhe Ministrinë e Kulturës për çështje trashëgimisë kulturore. Edhe mendoj që kërkohet shumë punë, sidomos në situatën që jemi tani. Edhe shpresoj që të gjendet një zgjedhje për të mirën e popullit dhe për të mirën e gjithë neve. Domethënë për neve që jetojmë jashtë vendit, përkohësisht ose përjetësisht, është shumë e rëndësishme me pas vendin tonë për të mburë, ashtu poshtë. Ishte kënaqësi, mesazhi juaj përfund është për fondsat tuaj në kuptimin edhe për punën e komunitetit, por edhe për neve si televizion. Për juve si televizion, ju ftoj me ardhë në Cambridge tonë, ashtu si të folëm më herët, edhe ju pres me ardhë, edhe ju dëshiroj punë të mbarë, është shumë me rëndësi domethënë kjo që e bëni. Fonca nuk e di, kam shumë, nëse kam
Atëherë, ose krejt njerëzve ju dëshiroj veç me pas dashni edhe paqe. Unë jam fans, njëri prej Një prej fansave. Absolutisht. Vetëm dashni e paqe ju dëshiroj krejt njerëzve. Faleminderit, kënaqësi që patëm mësafir. Edhe mua më janë shumë mirë, Miq të dashur, ishte kjo Nora, kënaqësi e veçantë me pas në bashkëbisedim nga Ana Alban Nordini deri në emisionin e ardhshëm. Mirupafshim.